D'akord? Do të hap shpinë, do ta kuptoj, do t'jap vetë para të hakut dhe do të uroj inshallah gjej një burmat më pas ato. Se s'mgjede mua të mamë. Hajde, kaq. E kemi arrup, bashkën vetëm. Jo, unë nuk do doja që ju ta mbyllnit në këtë formë, zotit Emir. Jo, nuk ka shanse. 25 vjet tani. Sa lodhëm i ka fare tani? A u, mërzita, boll, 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 nga keni derën, ama pashtë. Zotit Dimitër, urdo, po të lutem. Nuk e pranoj, zotit Emir, të lutem. Që të bashkohesh trish me grua, nuk e pranoj, ma. Më kush pranon ti, për të më pranoj vlajot? Nuk e pranoj. Po që kanë të largime burash kështu, se unë nuk e kuptoj do.